Păi și? Sigură, ce avem? Baia, baia mele? Baia, eu. Ce spun pe orice nimui de... Baia, po vii, vezi, ducă-te, mă mir mă tonu ne paia, te se une. Ce-a bune? E up ket. Po s-a me bo Allah. Kur gjoj s-ashtu shopa që s-un po që një mujnë, që më orë shpesht, t'ashtu e heq. Abo asë në as të shpija se m'kam shohin farë. Vesh që shtu bëshim farë që m'dollit, a pak m'dugojnë, nëse m'un pos me morë diska në i sindikas, kërkas. Në mëlloj vesh ashtu shohin dë vjeti. Sa bune t'ja që shkija? Në farë jetë orë që e zash me se i pajash me. Se no, diska të re që me vequ jo. Punë shpe që shtu pësilt, se. Ja, dhe të rejtë, që shkja mërë bërë një me për aherë që e fejuta dhe këtë moshkële në sene. Që dhe moshkële dhe? S'kejmë dhe në lo, s'kejmë dhe në lo dënë. Ku, që fejim dhe me s'ke po në në ndërë, ali? Shumë, s'kejmë dhe në mërë që shkja që dile e kje u feju s'ke... S'ke derit dhe e mu feju? Pa dhe me që atë qikën që kom duka lu e... Po kjo përëm shpitem që është e mëshme mes me ditu në që u feju. Valmë që ke morë gabim për një kojna një sen. Olo, jemë pas ka përzime atëtën që thashtu kalu. S'kenda në mare qëshë, s'kenda që dile u feju e. Olo, jemë u feju që dile, s'me di. Pa s'kenda, olo, jetë, olo, po në me konti që akon këshiri që të po në u plakon bashkë. Po në anive vloti. Këshia, olo, po dhejnë gratë që të sene. Shëshëta. Edhe muzika unë i kërdi këmë, po mdo këtë e jësër në një muzika një isha. Ja, bëllaki, bëllaki. Ku je kona, olo, te? A je kona shpeja, ja? Dile, nuk im kona atë, ku ka fejusë, është në ditë. Ue. Së këmë dofë ka me shkumë tash, mi e bërë përra ati. Jo, tash të tërku. Që po kalzojnë e vlo, që e ku ka fiju vlo në po marrëve shpi këjshive, që se se di. Ty, me se di jo në këshadë, në në pa, pa, kërshë. Po jes me një faqik, po s'disha, pa ko e të vlo e një faqik. Beste. Gjilonit, ka gjilonit sa një në mesat, që anë? Po, po, të gjilon, po, ka gjilonit sa një. Mirë, po, a një të me dita thanë mile, më si të në kaldu, a ishë familje mira, dhe shka? Ja, mes të livdu në shumë, edhe këtë që i gënda, e sërë s'ka ka dele, mes të livdu në shumë, dhe shumë është familje mirë, abzektor, të nëta, shqyrë, edhe abdëm, në shollave që bërë në ratë, për aty për jo që ty për peteje për një sefte. Që e dënë atëm pa të kjesë, ka zënë, janë, ku ka fiu sholla për hajë, për do ka më shku, ku me dita është aty është. Unë dhëtë me do një avu për ajer, ati varë brethyme. Po tash, i na inë tjetër kohë, që s'po ka zovë vlo, ati i bëjnë e dëna pofejota, s'po fejota. E mirë, për hajtë uftë, ani. Tjetër që ko të rinë, shpitem? Qa po të rinë? Këtë janë, edhe bekimi e këtë morë, qatë një ekspres, një gjithë. Jo? E laj, bëllë mirë, është zërë, është hova zërë të erunë. E paska ble bekimi, a të bëjkafti një këtë pesin që e pa të mbëllë fejmë në përkëmë? Aj, bëjkafta, qëfar në gjyre kësë e di, vesh që... E këmë thonë me se merë pakonën atë e pas ka mblidhë. Shumë ka qashke, shumë ka produsa. Jo që i vë në disha, uuuu, si më shmëkon shpejë që allo. Pas ka mblidhë shtrejtë mërë, i thash më shumë gotë njerë se shtrejtë kifa krize. Asëm ka vjetë, asëm... Kërgarikoshtë edhe atina. Më bëtë shefe, a bëdën përshë. Jo, Allah, i pëjtë e për një, ue. Njërë që të dyja mi ka të zërë. Tjetër që ka të rjo, Allah. Që nuk pasan thëmë badiova, delë në këjsi i vetë që ka në shpeqëre. Ty bënë për disa që të sene. Tjetër? Arë, këto... Nesë të kështë njëtë më ardhë që të dile, mes të u. Mes të mi? Po, që të dhe kënë, me asap grua ju të kështë njëtë më thjerë, të në atë të vetit, në drejkë, në të shkaj thjerë, asë thjerë, në nuk e dive që... Shumë ka falë, shumë e sefë të piti, shumë ka falë zumë në qysh ashtë, të më në vështë tjullë. Po, ka o të të nërle veti që po janë një po pinë kofë, jo po që si vëdin... Bastonë, ashtë ajë thjerë, po më vë që të tri jam nga, që pas nga pas nevoj muzatit. Tjetër më, halin të shka tri. Ja, najartë cikrimë është të të shka djali bekimit të kesh në zonë një ditë pak gjishtat me derë, o nëmë që kesh ra fërt, ylberi manë fënd, ma i kesh të fillu, i kesh rahatu që ta po drume dhe ata zollin ma shpije, i kesh mlevë, e kesh botu në vend. Por zotin. Sisi, në shka tjetër më... Që të në shkrijëm kompës që shpës ka mbërë dësene, tarës po vetën,
Të unë e që u atë rejë, pa dhe? Bona e që? Të te, pa më e kote, të të rejë. Pa dhe, pa e kështu, miva që shtanë, beqa, më bëhe të kishë rezervu një 10 ditë, në deti me shku, kishë gjithë një ofertë të mirë. Kështu miva që shtu thamë, të di? Bona pa janë. Po e vlo beqa. Kuj morë parët e vlo e? Kuj ka morë po zhjo, që shtu thamë, këshi? Me rezervu në, po që bashkë unë që një. E dyta, që qëtu në, ka da që shta me kush për e veke, bazanokat, këshim më mledhë morë të ti me gjithë baldës ka me najtë. Qa jetë është? Pasha zë që qështu thamë, këshim ishtu në të ndugoj që te për me në tërbi. Pa, të baldës kësa bazanokat i ka me najtën. Ti që vinë këtë të këtë bazanokat i ka, a pa vishë në detan bilet me ditë? Pasha zë të ndu këtë krej, me thëmije, me qështu këshim, kush të ka thirë që ishtë dhivë që... Tjetër pa delë në shë në shka? Tjetër, nga mërë ka lalë. Bëgjo se bolë pa. Ndu këtë shpinë, a kotin e, a nuk e di, a shpinë a kretë, kotin e poshë që e kim duke të e kishë në shumë, me qere e kënë në shumë, pa? Shpinë tamë. Po, lo, kotin e porë, pi shtaturit, dhe një anore e kitë shumë me qere. Kështë të thane ka shumë me qere, nuk e di, unë në kashë. Pa jo, për lohënëm për shpinës dukla që ta është, në kushë të vëllë, përdo. Pa jo, që shto thanë kërë shia që në dugoj një detë ketë në kalëzumë, që shkërë që kërë. Në di që të thanë, në është. Na i sen tjetër a ko, vëllë? Një sen tjetër, faktura e rrimës më duke djetë ka orë, edhe ka vëllëri ki ti ka dollë a foti të me pagu që që sen e tjetër së vëdi. Ja, të cikri, që të jenë treja, që të së vëdi që me thonë, fanë e se ti si në kalëzove. Hajde rrim, mas një një mund. Hajde, jo kur dush atë njështë. Më ledhe që një formohet, hajde kalëzum qa për më vakilo, se tash të vetë kërkojnë, as për kalëzum, a përshë, piti i këmni. Ja, dhe të kalëzum. Kolini për duguja. A vlin. Okej, ane, hajde se shime, hajde dhe të si që kina i sem kalëzum, ose harra. Po, hajde që të shimë një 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 një